Mirëmbrëma shikues të Euronews Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Një fëmijë 3 vjeç humbi jetën pas ndërhyrjes kirurgjikale tek dentisti. Familjarët dyshojnë te anestezia, reagon mjeku dhe shpjegon procedurën. Studentët e mjekësisë protestojnë sërish nesër kundër kontratës me detyrim, u bashkojnë edhe studentët e vitit të parë. Shpenzimet për një familje në Tiranë kanë arritur mesatarisht në 104.000 lekë në muaj. Rritja e çmimeve ka ulur konsumin. Rama takohet në Spanjë me liderët kryesorë të Evropës për konfliktin Kosovë-Serbi kërkon ndërhyrje në ndërkombëtarëve. Një 3-vjeçar në kryeqytet ka humbur jetën pas ndërhyrjes kirurgjikale për rregullimin e dhëmbëve. Familjarët akuzojnë stafin mjekësor të klinikës, sipas tyre mjekët i injektuan narkoz të normave. 14 dhëmbë, e futi në orën 10 dhe e nxori nga salla në orën 7, kur e nxori nga salla ishte në gjendje kome djali. Shkaktar për këtë gjendje të djalit është ky, i ka dhënë narkoz të tepërt. Ky është pretendimi i ngritur nga familjarët e 3-vjeçarit i cili humbi jetën më 1 tetor. Ndërhyrja u krye në klinikën private dentare, e cila ndodhet brenda Spitalit të Zemrës në drejtimin e Roland Gjagjos. Ina Gjagjo është dentistja që u mor me trajtimin e dhëmbëve të 3-vjeçarit, ndërsa gjatë ndërhyrjes, baba e saj Roland Gjagjo është mjeku që i bëri anestezin. Mjeku na tha që është me narkozë dhe merrin i tha se do për 10 minuta gjysmë mori del narkoza. Direkt sa erdhi në shtëpi këtu, djali filloi ngrit temperatura. Sa? 39.3 vija, ishte në gjendje kome. Familjarët kanë bërë denoncim për mjekun Gjagjo, të cilët pretendojnë se 3-vjeçarin e ka mjekuar në mënyrë të pakujdesshme. Ne ka vrar djalin, jo që e vrau, po u tregua një kriminal, na e fshehu. Pritet ekspertiza mjekoligjore për të përcaktuar edhe shkakun që vogëlushi humbi jetën. Për ngjarjen e rëndë ka reaguar mjeku Roland Gjagjo, i cili tregon procedurën e ndjekur për operimin dhe trajtimin e fëmijës. Sipas tij, 3-vjeçari vuante nga probleme në zemër, ndërkohë që nga klinika ka dalë zgjuar. Me anë të një letre të shpërndar për media, të mjeku Roland Gjagjo ka reaguar për humbjen e jetës së 3-vjeçarit pas operacionit dentar. Aty Gjagjo tregon arsyet përse u zgjodh anestezia dhe ndërhyrje në një numër të madh dhëmbësh. Përse u zgjodh kjo mënyrë trajtimi? Sepse djali ka lindur me defekt në zemër, për të cilin është operuar rreth 2 vite më parë. Rekomandimi kryesor në këtë rast është evitimi i çdo vatre infeksioni tek ta fëmijë, sepse shkaktojnë infeksione të rënda në zemër. Në këtë rast fëmia kishte infeksione të dhëmbëve, të cilat në mënyrë absolute duheshin kuruar brenda një seance, në mënyrë që të evitojë përhapje infeksioneve. Si pas Gjagjos, fëmija ka dalë zgjuar nga klinika. Gjithashtu, pas dërgimit në spital, u vet ai ka qenë i pranishëm, gjendja e 3-vjeçarit është stabilizuar në 24 orët e para. Djali ka dalë nga klinika i zgjuar në krahët e babait të tij duke kërkuar ta takonte. Në shtëpi, djalit i janë dhënë ilaçet e rekomanduara nga ne, kështu që fëmija patjetër ka qenë i zgjuar. Me sa duket, gjendja është komplikuar në ambientet e shtëpisë dhe më pas është dërguar në ambientet e QSUT nga prindrit. Gjendja e tij shëndetësore u përmirësua ndjeshëm në 24 orët e para, por më pas, fatkeqësisht, është rënduar, pavarësisht përpjekjeve të pafundme. Mjeku sqaron se në klinikë janë trajtuar me anestezi gjenerale 1200 fëmijë të grup moshës 3 deri në 6 vjeç. Teksa i shpreh ngushëllimet familjes, ai e mbyll letrën duke deklaruar se ana profesionale e tij ka qenë në maksimum gjatë gjithë kohës. Studentët e vitit të parë të mjekësisë janë bashkuar sot bojkotit të mësimit për shkak të ligjit që i detyron të punojnë 5 vite në Shqipëri pas marrjes së diplomës. Ditën e nesërme ata kanë paralajmëruar protest. Për gati një javë studentët në Universitetin e Mjekësisë kanë bojkotuar vitin akademik. Ata vazhdojnë të qëndrojnë thirrjes së tyre për të anuluar ligjin që i detyron të qëndrojnë në Shqipëri 5 vite pas përfundimit. Edhe viti i parë ka vendosur të bashkohet kërkesës për anulimin e ligjit. Ata thonë se regjistrimi në universitet e kanë kryer pa u njohur me kontratën dhe kushtet që përmban ajo. Na ishte thënë që në ditën që do zhvillonin provimin e pranimit, do firmosnim kontratën të konsideruar si nxënës që kemi fituar të drejtën e studimit në Fakultetin e Mjekësisë, gjë që nuk u bë. Ne kemi marrë pjesë në provim me shpresën që do ndryshoj diçka dhe jam shumë e bindur që do ndryshoj sepse është kundra të drejtave të njeriut. Sidomos të neve si student. Nuk e kam prit mirë se për me mbajt diplomën 5 vita, ajo është e jona, dhe është pjesë e sakrificës që bëjmë ne për 6 vite. Ti do t'i bashkosh bojkotit të studentit të ti? Besoj po,
ato përkërkojnë drejtën e tyre dhe është shumë nevojshme të bashkojmë edhe në. Thuaj se një javë nga bojkoti i vitit akademik, studentët nga viti i dytë e deri në të gjashtin, thonë se deri më tani, askush nuk është interesuar për ta, apo të kërkojnë të bisedojnë për të gjetur një zgjidhje. Paknajtësia jonë është në dyja planet, edhe në aspektin e shkeljes së të drejtave, pun bështetit ligji, por edhe në aspektin e efekteve negative, ose efekti bumerang që do ketë në sistemi shëndetësor. Tarifa që duhet të paguajnë është një tjetër dilemë që po hasin studentët. Hera e fundit që është bërë publike shuma, ka qenë në vitin 2019 dhe ishte rreth 2 milion lekë të vjetra. Sot studentët thonë se shuma që përflitet është dy herë më shumë. Është bërë publike një tarif prej 6.8 milion lekë të vjetra. Për këtë fakultetit tregon që është miratuar nga një përllogaritje e kështu të ministrave, ndërsa kështu të ministrave thot që kjo tarif ka ardhur nga fakulteti, kështu që ato kanë bërë realisht një ping-pong me styre për të vendosur sa dhe tarifa, aktualisht kemi një tarif zyrtar. Ditën e premte më 6 tetor, studentët e mjekësisë këtë herë nga viti i parë deri në të gjashtin, do të jenë në protest duke vendosur bojkot total të vitit akademik deri në anulimin e ligjit. Rritja e çmimeve goditi buxhetet e familjeve shqiptare në vitin 2022. Të dhënat tregojnë se në Tiranë shpenzimet mesatare mujore arritën në 104 mijë lekë, ndërsa konsumi ul me 2%. Shpenzimet mesatare mujore për një familje në Shqipëri arritën në 88 mijë lekë në vitin 2022. Kjo shumë është 4.5% më e lartë se në vitin 2021. Në vlerë, shpenzimet ishin më të larta dhe kjo ishte e logjikshme me inflacionin e lartë që preku vendin në nivelin 6.7%, por në terma real, familjet shqiptare kanë konsumuar më pak se sa në vitin 2021. Kjo do të thotë se konsumi real i familjeve shqiptare gjatë vitit të kaluar ul me 2.2%. Të dhënat që nxjerr Instituti i Statistikave tregojnë se rritja e çmimeve goditi rënd buxhetet familjare, veçanërisht ato më të ardhurat të pakta. Sipas Instat, kostot e jetesës ishin më të larta në Tiranë, ku një familje e udesh të shpenzonte mesatarisht 104 mijë lekë në muaj, ndërsa shpenzimet më të ulta u regjistruan në qarqet e Dibërës dhe Kuksit, në masën 73 mijë lekë në muaj. E ndarë sipas kategorive, peshën më të madhe të shpenzimeve dhe vitin e kaluar e kishin ushqimet me 40%, ndjekur nga taksat me 10% për të përmbyllur margëtimin me 2.7%. Bujqësia ka pushuar së prodhuari, si pas të dhënave të Instat, sektori kryesor në kontributin ekonomik të vendit ka vijuar në stagnacion. Faktori kryesor është emigrimi forcës punëtore. Bujqësia në Shqipëri ka ndalur së prodhuari. Si pas të dhënave nga Instat, dikimi prodhimi bujqësor në produktin e brendshëm bruto ka qënë të jeti pa përfilshëm, me 0% në 6 mujorën e partë të vitit, ku në 2022-shin ndryshoj me vetëm 0.06%. Ky ishte tremujori i 6 radhazi ku sektori më i rëndësishëm i ekonomisë së vendit vijon të performoj dobët. Pavarësisht kësaj, kërkesa për produkte shqiptare në tregjet e huaja nuk mungon dhe çmimet për produkte bujqësore janë rritur, megjithatë duke se nuk mjafton për të nxitur prodhimin. Rënja më e madhe është shënuar sipas të dhënave në produktet e blegtorisë, ku në 2022-shin numri bagtive ra me 13%. Nga ana tjetër, produktet e serrave patën performancën më të mirë me të dhënat e pasqyruara, ku çmimet e larta të eksportit kanë nxitur zjerimin e të mbjellave. Sektori i bimëve mjekësore së fundmi vazhdon të mbetet parësor në eksportet shqiptare. Shkaku kryesor mbetet emigracioni i forcës punëtore jashtë vendit. Pagat e ulta dhe mungesa e politikave nxitëse kanë krijuar një vakum të forcës punëtore në përfshatra dhe zonat rurale të Shqipërisë, ku fermerët dhe prodhuesit hasin vështirësi në gjetjen e krahut të punës për të vijuar aktivitetet e tyre. Gjithashtu kushtet jo të favorshme të motit, me një pranverë me shira dhe motë ftohtë, si dhe vera me temperatura të jetë larta dhe të thata, kanë dhënë kontribut në shifrat e ulta të prodhimit. Ekspertë sugjerojnë për politika më të mirëmenduara dhe nxitëse. Janë zbardhur vendimet e gjykatës së posaçme për inceneratorin e Elbasanit. Ish-ministri Lefter Koka është dënuar me 5 vite, 8 muaj burg për akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave, ndërsa ish-sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, Alqi Blako, u shpalli pafajshëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Gjykata e posaçme ka rrëzuar disa prej akuzave të ngritura nga SPAK lidhur me inceneratorin e Elbasanit.
Kështu, ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit Alçi Bllako u shpalli pafajshëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës, teksa SPAK kishte kërkuar dënimin e tij me 4 vite burg. Për këtë akuzë, i pafajshëm u shpall edhe ish-ministri Lefter Koka, por ai u dënua me 5 vite e 8 muaj burg për akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave. Aty u konfiskuan edhe aksionet në kantinën e pijeve që janë në vlerën e 3.7 milion euro, vlerë e njëjtë me korrupsionin e kryer prej tij. Sa i takon biznesmenve të inceneratorve në kërkim Klodian Zoto e Mirel Mërtiri, u pranuan kërkesat e prokuroris duke u dënuar me gjykim të shkurtuar me nga 6 vite e 8 muaj burg secili. Për Stella Gugallian u pranua gjithashtu kërkesa e SPAK duke e dënuar me 4 vite e 8 muaj me gjykim të shkurtuar. Plumba Beshi, Bardyl Çabiri dhe Jonida Zeqo u dënuar respektivisht me nga 2.8 vite burg po me gjykim të shkurtuar. Serafim Papa u dënua me 1 vite e 4 muaj burg, teksa i shuhet masa e sigurisë arrest shtëpie pasi ka përfunduar koha e dënimit gjatë qëndrimit në paraburgim dhe arrest shtëpie. GKKO vendosi që kompanit Alptek SHPK dhe Integrated Energy të hiqet titulli i subjektit juridik dhe aksionet e tyre t'i kalojnë shtetit. Ndërkohë ish ministri Koka dhe ish deputeti Bllako janë dënuar edhe për inceneratorin e Fierit, respektivisht me 6 vite e 8 muaj burg dhe 2 vite e 8 muaj burg. Ndryshimet në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore prodhojnë debate dhe përplasje në seancën plenare të kuvendit. Pezullimin e ndryshimeve në këtë komision, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi e ka cilësuar si tentativë të Partisë Socialiste për të diktuar vendimarrjet e opozitës. Ashtu si që nisi me tensioni e përplasje, seansa plenare e kësaj të enjte doli jashtë kornizave të normales edhe në mbyllje të saj. Shkak këtë herë u bë refuzimi nga ana e majorancës socialiste për të pranuar ndryshimet në Komisionin e Reformës Zgjedhore që ka propozuar grupi parlamentari Partisë Demokratike. Pasi deputetët blokuan foltore në kuvendit, kryetaria e kuvendit Lindita Nikola e shtyu votimin. Këtë sjellje të majorancës, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi e cilësoi si një tentativë të hapur të Partisë Socialiste për të diktuar vendimarrjet e opozitës. Prej muajsh mbahet me nxitjet qeverisë të majorancës një konflikt i ndezur në opozitë dhe zdyti që kulmoi me një vendim të marrë skutave dhe teatri i mëngjesit. Ishte pjesë, e thash edhe në fjalën time, pikërisht i skenarit për të emruar opozitën Partia Socialiste në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Grupi i deputetëve Berisha Bardhi kanë propozuar që në Komisionin e Reformës Zgjedhore si bashkëkryetar të vendoset Oerd Bylykbashi në vend të Enkelejt Alibeajt dhe gjithashtu të ndryshohen antarët përfaqësues të opozitës. Gjatë qëndrimit në Granada, ku po merr pjesë në samitin e Komunitetit Politik Europian, Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim të përbashkët me liderët kryesorë të Europës. Pjesëmarrës në takim ka qenë presidenti i Francës dhe presidentja e Komisionit Europian, si edhe kryeministrat e Mbretërisë së Bashkuar, Italisë dhe Hollandës. Takimi duket se ka qenë zyrtar dhe i programuar dhe fokusi ka qenë te emigrimi i palishëm, e konfirmuar kjo edhe nga Kryeministri Rama. Edhe homologu i tij britanik Rishi Sunak ka theksuar se në fokus të bisedimit ka qenë lufta kundër grupeve që organizojnë kalimin e emigrantëve në vendin e tij. E vetmja mungesë në tryezë është ajo e kancelarit gjerman Olaf Scholz. Kryeministri Edi Rama ka folur në Granata edhe për qëndrimin e tij dhe qeverisë shqiptare për ngjarjet në veri të Kosovës, duke dënuar vendimin e Serbisë për nderimin që u bëri kriminalëve që vranë policin Afrim Bunjaku. Rama tha se ky është një akt që duhet të ndëshkojë nga Bashkimi Evropian. Kryeministri Edi Rama ka folur për situatën në veri të Kosovës. Nga Spanja, ku po merr pjesë në samitin e Komunitetit Politik Evropian, ai tha se nderimi që u bëri Serbia kriminalëve të vrarë në Banjsk është provë që Bashkimi Evropian të reagoj ashpër. Fakti që Serbia shpall ditëzije kombëtare për të nderuar ata kriminel paramilitar që vranë një polic, do të ishte e mjaftueshme për Bashkimin Evropian që të reagonte ashpër dhe të thoshte që kjo nuk është evropiane, por është e ndëshkueshme. Rama foli edhe për reagimin që Shqipëria pati për ngjarjen e që nuk ishte në linjë me Unionin. Jam shumë i shqetësuar dhe jemi të gjithë shumë të shqetësuar. Është një situatë shumë e rrezikshme.
Jemi në një pikë që rreziku potencial rritet nga viti në vit. Aktiviteti kriminal në atë pjesë, ku jeton kryesisht minoriteti serb, janë tashmë të përputhur me agjendën politike dhe nacionalizmin. Në takimin e Komunitetit Politik Evropian, marrin pjesë drejtuesit e 47 shteteve, përfshirë dhe presidentet e dy vendeve që sot janë në marrëdhënie të ndara, Aleksandar Vučić dhe Vjosa Osmani. Edhe pse liderët europian janë shprehur se do të tentojnë të ulin në një tryezë presidentin Vjosa Osmani dhe presidentin Aleksandar Vučić, kryetarja e shtetit të Kosovës vendos kushte. Ajo kërkon fillimisht sankcione ndaj Serbisë për sulmin e 24 shtatorit. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani nuk pritet të takohet me presidentin Vučić gjatë samitit dyditor të Spanjës. Kryetarja e shtetit ka një kusht. Before sanctions are adopted towards Vučić, sanctions first and then we can talk about the rest. Nuk ka asnjë arsye të takohemi përpara se të vendosin sanksione drejt Vučić. Sanksione në fillim dhe më pas mund të flasim për më shumë. U shpreh Vjosa Osmani në hyrje të takimit në Granada në kuadër të Komunitetit Politik Evropian. Osmani theksoi se janë kohë të vështira që po kalon kontinenti evropian dhe në veçanti Kosova. These are very difficult time for the entire European continent. Janë kohë të vështira për Europën, veçanërisht për Kosovën, me që së fundmi u përballë me një akt agresioni nga Serbia, që u bën nga një grup paramilitarësh dhe terroristësh. Jam këtu për të kërkuar mbështetjen e aleatëve evropian për të vendosur sanksione ndaj Serbisë, dhe kështu ata s'do të inkurajohen që të përsërisin akte të tilla ndaj Kosovës dhe fqinjve. Përsëri dhe përsëri. Presidentja e Kosovës shtoi se shpreson që edhe Spanja, e cila nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, të bashkohet në sanksione kundër Serbisë. Në samitin e Granadës marrin pjesë liderët e vendeve të Bashkimit Evropian dhe rreth 20 liderë të vendeve të Evropës dhe Kaukazit, ku diskutohet për sfidat e sigurisë dhe jo vetëm. Për të dytin vit në Tiranë ka çelur dyert panajiri i energjisë, ndërtimit dhe ekonomisë së gjelbër. 50 kompani nga vendi dhe bota kanë prezantuar produktet e tyre që përfaqësojnë edhe fjalën e fundit të zhvillimit teknologjik. Panajiri i energjisë, ndërtimit dhe ekonomisë së gjelbër i organizuar nga Iceberg Exhibition, pjesë e kompanisë Iceberg Communication, ka çelur dyert për të dytin vit radhazi në Pallatin e Kongresave. Qëllimi është krijimi një vend takimi të përvitshëm për të rritur bashkëpunimin mes kompanive, për të vënë në qendër të vëmendjes koncepte shumë të rëndësishme siç është energjitë e rinovueshme, burimet e energjive të rinovueshme, eficiencën në ndërtim, eficiencën energjetike, ndikimin në mjedis. 50 kompani vendas edhe të huaja kanë zënë vend me standat e tyre për të prezantuar risit në fushën e energjisë dhe praktikat më të mira të ndërtimit. Uniclima është një kompani që është krijuar para 20 vitesh. Brenda kompanisë ne kemi një grup kompanish. Këtu ne marrim pjesë me kompaninë Global Power, që është partneri zyrtar i prodhuesit më të madh të paneleve fotovoltaike, që është Longi. Kompania jonë merr 360 gradë me botën e energjisë eficiente nga furnizimi i paneleve tek inverterat. Për monitorimin e energjisë i drejtohemi kompanive ndërmarrjeve si dhe administratës publike për të kontraktuar mbi furnizimet dhe instalimet aty ku duhet. Qëllimi i të gjitha kompanive është bashkëpunimi ndërsektorial për teknologji, produkte, shërbime dhe zgjidhje të reja dhe inovatore. Më në fund mund të themi që kemi arritur, kemi sjell një produkt me një garanci që është unikë në botë, që është 40 vite garanci për 92% të eficiencës së saj. Flasim për një kompani që është multinacionale, siç SunPower, që ka një histori për 6 vitesh në treg dhe qelizat e para që ka përdorur ka qenë për Aerospace dhe NASA. Smarja jonë pse do të jemi këtu është që ne produktet tona dhe kompaninë tonë e cila është 27 vjet në treg, 15 vjet në Shqipëri, të marrim pjesë në këtë panajër energjie, i cili na ofroi mundësitë për të ardhmen. Seriosi të kësaj fushë të gjërën të trajtojmë një panel fleksibël i cili është i lakueshëm, mund të montohet pa nevojë në shtëpi vetëm me anë të një silikoni special. Eficienca e tij është jo pak se 0.5% se sa panelet standard. Përveç një zone të larmishme ekspozimi, aktiviteti thelbësor i panajirit është forumi dedikuar energjisë, i cili në 2 ditë, 5 dhe 6 tetor, do të mbledh një grup zhvilluesish rajonal dhe ndërkombëtar, investitor, prodhues, pronar asete, shoqata, politik bërës dhe profesionistë të industrisë, për të diskutuar mundësitë kryesore për të kapitalizuar potencialin e tregut. Shkrimtari norvegjez Jon Fosse është fituesi i çmimit Nobel në letërsi. Akademia suedeze e vlerësoi për drama dhe prozën e tij inovatore që i japin zë të pathënshmës.
Trofeu i çmimit Nobel në letërsi për vitin 2023 shkoi për autorin norvegjez Jon Fosse, i cili shkruan prozë me stil minimalist, i njohur si minimalizmi Fosse. Gjendja njerëzore është tema qendrore e krijimtarisë së tij. Në motivacionin e çmimit Nobel, Fosse vlerësohet për dramat dhe prozën e tij inovatore që i japin zë të pathënës. Fosse ka lindur në Norvegji në vitin 1959. Një aksident i rënd në moshën 7 vjeçare ka pasur një ndikim të madh në krijimin e tij si artist. Romani i tij i parë, E kuqe e zezë, u botua në vitin 1983, por ka debutuar më herët në vitin 1981 me një tregim të shkurtër me titullin Ai, botuar në një gazetë lokale. Veprat e tij kryesore përfshin Shtëpia Varg, e cila u prit mirë nga kritika dhe melankoli. Fosse ka shkruar më shumë se 30 drama, duke përfshirë Emri, Dimri dhe Një ditë vere. Veprat e tij më të gjata përfshin trilogjinë Septologji, vëllimi i tretë i së cilës u përfshin në listën e ngushtë për çmimin ndërkombëtar Booker në vitin 2022. Shkrimtarët meshkuj kanë dominuar historikisht çmimin. Nga 120 laureatët në letërsi, vetëm 17 kanë qenë gra. Në Tiranë, emri fituesit të çmimit Nobel u prit në një ceremoni të veçantë në Qendrën e Librit dhe Leximit, ku të pranishëm ishin shkrimtarë dhe të apasionuar pas letërsisë. Në mjediset e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit u zhvillua takimi duke pritur Nobelin, me të ftuar special ambasadorin e Suedisë, zotin Niklas Strom, për të folur, diskutuar dhe pritur fituesin e këtij viti të Nobelit në letërsi. Edhe pse jo shumë i njohur jashtë vendit të tij të lindjes, Norvegjisë, autori Jon Fosse njihet ndërkombëtarisht në qarqet letrare dhe është vlerësuar me disa çmime prestigjioze europiane. Jon Fosse është një emër i njohur i historisë së letërsisë botërore, ndaj dhe fakti që Akademia Suedeze zgjodhi si fitues të çmimit Nobel për vitin 2023 nuk është i papritur për botën letrare, ai është një emër i cili ka marrë zakonisht shumë vlerësime. Pikë së pari, jam shumë e kënaqur që në listën për shkrimtarëve për çmim Nobel është gjithmonë një autor shqiptar që quhet Ismail Kadare. Pra, kjo tregon që letërsia jonë ka kapacitet për të konkuruar. Desha të nënvizoj që ndryshe nga geopolitika dhe politika që kohët e fundit ka marrë për parësi sistemin, çmimi Nobel po merë për parësi njerion. No? Do me thonë dhe po vlerëson ato shkrimtar që unë i quaj shkrimtar të subjektit. Lexuesit dhe autorët shqiptar do të kuriozohen për të njohur penën e Fosse, por ende asnjë nga veprat e tij nuk është përkthyer në gjuhën shqipe. Duke pasur parasysh edhe leximet e mia janë Fosse mund të jetë përkthyer në mënyrë sporadike në gjuhën shqipe, por nuk kemi një libër të tij në gjuhën shqipe në DNA-n time. Do doja shumë që të kishte, por me siguri që do ta kemi shumë shpejt, sigurisht do orientohen drejt tij. Lexuesit ambicioz që janë dhe shkrimtar do duan të dinë se çfarë vlerësohet që të vlerësohem edhe unë etj etj. Pra, duam të vazhdojmë ta pranojmë një çmim është pjesë kuotike, themelore, e një elementi të madh kolektiv që quhet sensi. Së bashku me prestigjin dhe një rritje të madhje në shitjet e librave, laureati do të marrë edhe 11 milion krona suedeze, ose rreth 990.000 dollar. Klubi i Tiranës është përfshirë nga një përplasje e fortë që mund të ndikojë ecurinë e skuadrës në Superligë. Presidenti Refik Halili ka pezulluar pafa trajneri Norges Shehi pas humbjeve që pësua në Superligë. Dy humbje radhazi në kampionati kanë mjaftuar klubit të Tiranës që të pezulloj pa afat trajnerin Norges Shehi, fillimisht u raportua për një shkarkim të 46 vjeçarit, por presidenti Refik Halili konfirmoi përpara gazetarve se pavarësisht pezullimit, kontrata me Spalve vijon ende. Kemi një marrëveshje, do ta zbatojmë atë marrëveshjen deri në fund duke i dhënë një pezullim për të vazhduar dhe për të respektuar kontratën që kemi deri në fund të sezonit që është muaj maj. Ky vendim duket më shumë si një blokat për të penguar kalimin e Shehit në një ekip tjetër, ndërkohë që dyshimet i konfirmoi vet Halili. Norges Shehi po feston, shikoni festën e Norgesit, po feston sot me presidentin e klubit Dinamos në një lokal luksos. Halili tha se humbit e një pasnjëshme ndaj Erzenit dhe Laçit e shtyn për të bërë ndërhyrje në ekip, por pavarësisht rezultateve të fundit dhe renditjes në vend të katërt në kampionat, Tirana ka vetëm 3 pikë më pak se Egnatia e vendit të parë. Norges Shehi mori drejtimin e kryeqytetasve në vitin 2021
duke fituar një herë Superligën dhe një Superkup. Në sezonin e fundit, Tirana në drejtimin e tij u rendit në vend të dytë në kampionat, me pikë të barabarta me Partizanin kryesues. Tashmë Bardhë Blu do të drejtohen përkohësisht nga Juliana Amataj, trajneri i të rinjve të Tiranës, ndërkohë që ndeshjen e radhës e luajnë të shtunën në transfert kundër Vllaznisë. Kupa e Botës për vitin 2030 në futboll do të zhvillohet në tre kontinente ku janë përzgjedhur 6 shtete për organizimin e tij. Ndeshjet hapëse të kompeticionit do të mbahen në Amerikën e Jugut e më pas do të zhvendosen në Europë dhe Afrikë. Kampionati botëror i futbollit i vitit 2030 do të jetë më i veçantë sa i përket organizimit, teksa do të mbahet në 6 shtete në 3 kontinente. Portugalia, Spanja, Maroku, Uruguay, Paraguay dhe Argentina do të jenë bashkorganizator të botrorit i cili përkon me 100 vjetorin e Kupës së Botës, që u luajt për herë të parë në Uruguay në vitin 1930. Pas ndeshjeve hapëse në Amerikën e Jugut, gara do të zhvendoset në Spanjë, Portugali dhe Maroku do të luajnë ndeshjet e mbetura. Kjo është hera e parë që Kupa e Botës do të zhvillohet sipas këtij formati, ku parashikohen 3 kontinente dhe 6 shtete. Plani është i tillë që edhe në kompeticionet pasuese të pasohen në po këtë plan. Në një botë të përçarë, FIFA dhe futbolli po bashkohen, u shpreh presidenti i FIFA Gianni Infantino. Botërori i fundit i zhvilluar është ai në Katar, në të cilin kampione u shpall Argentina, me Messin që fitonte kupën e parë të botës në karrierë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ndërkohë ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.pl në App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu natën e mirë.